Lumbardhi kapet mat me këngëtarin e njohur? Po, e vërtetë. Lajme komplet të papritura na vijnë nga fituesi Big Brother VIP Kosova 2, Lumbardh Salihu. Pridheba e Liberta Spahiu, që është kudo falë audiencës së madhe besnike, e ka kapur mat atë vetë të dytin. Nga pushimet në Shqipëri, në rrjetet sociale kemi parë pjesën familjare të Lumbardhit, por çfarë nuk kemi parë ne është Flirti Nxehtë, episodi Vera 2025. Me shumë gjasë, fituesi Big Brother VIP Kosova 2 po shijon një romancë me bollëzgjatëm, këngëtaren Semi Jaupaj. Shkrepjet tona ekskluzive paparazzi shfaqin dyshën në situatë që nuk do shumë koment e që nuk lë vend për hamendësime. Gjuha e trupit, përqafimet, shikimet e besa dhe dora në të pasme është treguesi qartë i raportit të ri, i cili sapo ka nisur. Dëshmitar okulari kanë thënë emisionit tonë se të dy janë shfaqur të pandar nga njëri tjetri dhe dukeshin shumë të dashuruar. Nuk dihet kur, qysh e si nisi kjo lidhje Big Brother është Kosovë-Shqipëri, por kur do që të kemi detaje të reja, me patjetër do t'ua themi të paret. Ndryshe, pak javë më parë, Semi u shfaq e gatshme për një bebe këtë vit. A ka seriozisht këtë pjesë? Do ta shohim me kohën. Neve, dyshës i urojmë kohë të mirë e cilësore së bashku, me shpresën që do e kalojnë sfidën e të qenurit, njohje verore.